Hakerat publikuan informacionin që ish drejtori antiterrorit Gledis Nano i ka dërguar më 5 gusht 2021 ish drejtori të policisë së shtetit Ardi Veliu, lidhur me lëvizjet e të shumë kërkuarit Taloçela në Tiranë duke i përcaktuar edhe vend qëndrimin te Hotel Victoria i krye trafikantit Ervin Mata. Sipas raporteve policore të datës 5 gusht 2021, rezulton se te ky hotel dhe në asnjë zonë të Tiranës nuk është bërë mbikëqyrje aksion për arrestimin e Taloçelës, nga që krye policia Ardi Veliu nuk e përcolli informacionin të strukturat e antikrimit dhe forcat operacionale. Ka shumë raste që dëshmojnë se shefa policie blokojnë e deformojnë informacione dhe dekonspirojnë arrestime të kultivuesve, trafikantve të drogës dhe personave në kërkim, dhe emri Ardi Veliu del në shumë raste të tilla. Për shembull, me Taloçelën ish drejtori Veliu ka histori favorizimesh të kryera nëpërmjet ish zëvendës drejtorit të policisë Elbasan Albert Nushi, që është në arrest shtëpie me cilin i jepte informacione për aksionet e arrestimit, për zonat e kërkimit dhe për lëvizjet e rivalve të tij. Porveç kësaj lidhje, Ardi Veliu nuk mund të mësynte për sulm te Hotel Victoria, mbasi është klient i rregullt dhe ka dieni që pronari trafikant Ervin Luan Mata është mik i afërt familjar e biznesi kullash me kryeministrin Edi Rama. Nuk është rastësi që emri Ardi Veliu doli dhe te telenovela e arrestimit e Escobarit Clement Balili, të cilin gjatë qëndrimit në Arrati e informonte paraprakisht për çdo operacion që planifikonte antikrimi, antitrafiku, Renea FNSH, ndaj kishte shpëtuar në 8 raste. Emri Ardi Veliut ka dalë dhe në 13 raste favorizimi trafikantësh dhe kriminelësh si dekonspirues aksionesh gjatë viteve 2000-2006, kur ishte shef rendi në drejtorinë e policisë së Vlorës, por vetëm u përjashtua nga policia dhe nuk u prek nga drejtësia, nga që ishte miki i Agron Kuliçajt, edhe pasi u rikthye në polici në muajin tetor 2013 me detyrë shef komisariati në Durrës. Emri Ardi Veliut doli përsëri si dekonspirues aksionesh e favorizues trafikantësh në informacionet e shish Europol SHÇBA dhe në deklarimet e disa personave të arrestuar. Dy nga këto raste janë në janar 2014, kur pas informacionit nga DEA, Ardi Veliu njoftoi paraprakisht pronarin e Banaking Trifon Murataj të zhdukte 300 kg kokain nga kontenerët para se Ardi Veliu si shef komisariati t'i çonte grupin për kontroll. Emri Ardi Veliu doli dhe në dosjen e antimafias italiane si i shpërblyer nga grupi Ndrangheta për ta lejuar pastrimin e parave me ndërtim kullash, dyqane veshjesh dhe ilaçe. Pas vrasjes së Klodian Rashës më 8 dhjetor 2020 doli përsëri emri Ardi Veliut si personi që inskenoi hedhjen e një pistolete pranë trupit të viktimës, por SHÇBA dhe prokuroria nuk hetoi. Edhe pas vrasjes së Pierin Xhuvanit në Elbasan më 21 prill 2021, doli emri Ardi Veliut, i cili zhduku dhe mohoi provat e krimit në vendngjarje me urdhër të kryeministrit Edi Rama. Nuk është rastësi as fakti që pasi iku nga detyra si drejtor policie dhe u emërua zëvendës ministër transportesh për porte detare, emri Ardi Veliu doli si bashkëpunëtor me bosin e Banaking Trifon Murataj për ngarkesat e 119 kg kokainë më 30 dhjetor 2021 dhe 830 kg më 17 qershor 2022. Me gjithë këto raste është skandali drejtësisë që nuk arreston monstrën shërbëtor të krimit Ardi Veliu, por e lejon në krye të SHÇBA-s, ku ka në dorë informacionet konfidenciale për gjithë drejtuesit dhe efektivët e policisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.